Les super managers, il y en a ça. C'est comme ça. Plus à ça, il y a des détails tiers pour cette énergie. Je dis que ce n'est pas un gâteau qui a été fait pour le limite. Pour me blé énergie, me coho, et acheter que n'a pas de sa, n'a pas de énergie. Mais il y a des problèmes Macedonia, ashtu është i, e, a i ka shtë futë energjinë... A i vetë dishëm që Evropa në krizë? Jo, jo, në po qësë, për frigorifer. A, ashtu e futë Macedonia në frigorifer? Në krizë është, në krizë është. Po, rrima së ponallët. Qështë së ponallët rrima? Macedoni. Pa, a edin që, a edin së kushton rrima në Macedoni, së kushton Kosovë. Së të feshë ma shtrajtë. A je për me ta buka të fesht ty? Së është e vërtej që kushtë... Nuk është nuk është rajtu, nuk është nuk është rajtu, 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 vjetëshmimi e energjisë elektrike. Onë në emë që për marrit rrë, si qytetarë, qeveria letë vendosë për këtë populli më stonë vetë mu. Po është rajtu, shmimi, vjetë është rajtu. Nëse dunë, arsyeja pëse qeverisit ka luvrë, ne kemi pas rrim, është jo përshkak se ne kemi mujtë me prodhu me kapacitit dhe matë moja. Nësë gjithmoni kemi prodhu dikun 800 megabatë, në falj, 800, dikun deri 1200, 1300, dimrit kemi kërkes, na emë. Qka kam bu qeverit e kalura, normale është, kanë shku e kam blej jashtë, pëshmimi u konat e rilirë, edhe nëse kena vrejt ato, as nuk ka rrit faturat, as nuk ka nojnë rrima. Tash nuk e vrenë, për tash të rritët fatura, su rrit 10 fesh, apo 20 fesh, a nuk e di, për kërkoj fali së rrit, së rrit shumë, po rrit, nuk jemi sigur së rrit, po jash zakoni shumë. One nuk jem për një qeverie cila ju thot qytetarve, une si onali, rrimeve që keni me pagu 4 fesh. Është problematike për që të po, për mja bu që ashtu. Ta shune e kuptoj që është problemës me pasë rrim. Vesh në anë djetër mja bu 4 fesh për besë. Nuk e di, në e më në s'kisha pranu, me bo me mpyt mu qeveria, unë s'pranej, me marrit faturën jo. Përveç pra krizës me energji elektrike që djetë pra që është kaktuar...